Ja, ein Lied ist hier. Ja, nein, singen. Singen. Okay. Singen. Ja. Merte Keita. Met frit ato, që bjen me kolit bord. Qika, përshëndetje. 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 Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, prej nga jene. Ferizojt. Ferizojt. Jetonin Ferizoj? Ja, jasht. Jasht Ferizoj. Në cilin shtet? Në Gjermani. Gjermani. A po më tregoni sa shpesh po vjen pushime në Kosovë? Shumë shpesh. E katërt të herë të qëtash. E katërt të herë, jemi në muajnë e shtok. Po. Keni planifiku që brenda dhe 5 muajve të ardhë shumë të veni pramë Kosovë? Pa tjetër, sa më shpejt. Edhe dimret. Po. Edhe vjesht. Sa të mujna. Të herë, a vëmë të regonë cili sezon pju pëlqemë shumë? Vera. Vera. Po, s'ka me vera. S'ka me vera. Se ma në zetë, edhe dhe nuk e kiftoft. Ma mirë. Si e përshkruani atmosfera në Ferizaj këtë sezon veror? Mega looks. Mega. S'ka me Ferizaj. Kërkot të moci Ferizaj. Tjo pës pak për meshkuj shqiptor. Si vlerësani? Shumë i vlerësojmë. Me të vërdet? Me të vërdet. Po ti? Edhe ashtën. Edhe ashtën. Edhe ti ashtu? Ok, a po më tregoni si duhet tjetë moshkulli ideal për juve apo jeni në lidhje? Ja, në lidhje si. Jena zengel. Zengel, ok. Shumë zengel. Pse? Pse po preferoni me kon ashtu? Se ma mirë, ma rahat. Me të frit ato, që bjen me kolit bord. A me dojnë se do vidi kush me kolit bord? Po, pa tjetë. A i kash me këtë vetë ju vidi kush? Ja, këtë vetë ju. Ja, onë e po. Onë e kash me ja. Ok, në regull. Pse ti si e kash me? Ja, se njerë. Edhe që të verë, po do me ungër që shtë. Edhe verën tjetër. Edhe tjetër. Edhe një di vera, po. Single. Po, single. Ok, në regull. Ti pse je ka që i gatshme? Du mu po nuse kosovore. Me të vërdit? Me të vërdit. Veç kosovore? Veç kosovore. Nëse i doshur i jatë, thot, ose ta vë kusht më këthin Kosovë, a këthe jesh? Me njerë. Edhe ka më këthy. E kemë plan të thot? Po. Po të ja ishe këthy? O ne, jo, si shë këthy. Pse ti jo? Se, si jam su në Kosovë, se adje. Oke, rejo. Qika, thot që u thdani shumë shpesh. Emisionin 05 dhe Erti Keita ka nga një dhurat për juve dyjave. E kemi nga një bilet gratis, është bilet këthyese. Do të thot... Keni pshua, se alo që kom po bilet. Se keni nëzirë në të alo për më këthy. Okej, kjo bilet është edhe me shku, edhe me ardhë. Do të thot, është po. Super. Shto që mundeni me shudzu kur do brenda vitit 2024. Super. Nuk është me pak jetër vetëm tash. Okej, super. Mundeni me iruj dere me datën 30/9/2024. Por nani biletat, kjo është për ty. Kjo për ty. Krej që ka duhet bëni është tash të shënani emrin edhe mbi emrin. Ashtu, shpërdzaj telefonin. Emri dhe mbi emri. Po besoj tash edhe kamermani, vetë se po afruhet. Destination. A banë edhe për bazella ju? Po, banë edhe në bazella. E po a? E, pro mirë. Pse në Zvicër, të kosh? Se më nga të kena. A më nga? Në shpe. Oke, se më thanë Gjermani, Bazili. Kofeo, po më edhe aeroporti shkruun Bazel, Mëlluz, Freiburg. Oke, në regull, e kemi edhe për Bazel. E, super, a mirë qëtë. Po, në regull, vetëm edhe njerë kamermoni të ashe edhe këtë, kështu? Më të qëtë emrë. Ja, në vjen ke zemra dole. A, se dole. Qika, pa ndirit shumë, knasi që u takum edhe ju uroj pushime so ma të këndshme. Edhe po shpesoj ta shetut jetë do të thani vetëm e Erti Keita. Vetëm e këtu, vetëm e Erti Keita. Pa ndirit shumë, kalon i mirë. Vetëm e Erti Keita. Natën e mirë. Natën e mirë, natën e mirë.